Dhe qysh me shuplak e morim klaq. Mirë rama, mojta, o latë qysheni. Qa kene i halë, qa? Hal, dy kam. Dy, a? Pa. Ani, ishala jetojnë sa ma gjatë, knaq është imi tu. Ku pi hap syta nej? Ku, ku. Bre, që më thane, ona shka me rejqik. A për që to a kishë pas fjallin, a? Cëllë me zgjetë se. Një, dy, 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 dy. Autobusi me dy drita shkon në anë të sonit të hot në hot në kile në kiti. Ti thoj ro. A do më thon cilat bjem sa si se bukra janë gjithë. No, no, më çajna im tha, merrni një çik zgjidhe dhe. Nuk lën Francesco. A çikash le të jep ti a? Nuk lën Francesco, bile po. Oh, Francesco, Francesco, va bene, tutto. A me mor? Francesc Froka është producenti i Via Models edhe një farë forme ai që për kujdeset për këto vajzat bukras mund është ti me mor bashkë qysh dush, këtu krap. Okej, okay. A që këtë qëta është të thiri ogën i kalë të këti? Og! Hesë Naimi së mund e me mor atë qiken! Qële Naim? Këtë, Naimi jënë! A, po është ja, anë jo e? Vala kësh janë drita i pas kanë qitë qitë, mu si drita më kanë dokë. Ba, na i ma vozi! Urna! Din ka është burë! Ka vëzë më zë? Më njona më qëtë thashka me rejnë një qikë, si kësh një 2-13 që ti përmë rapa më shkove me morë njona së palen. Ani atë të beganesh, qërë këtë djali jam a kërëmalë pak, pa nashtë, cilë atë të beganesh? Ba, i bapë që në kasë gjeshë këtë mire ishin. Hajde, ba, i koftë. A u lata jo. Margarita, a i ki Kosova sa dje që pëm vinë me le gjunë nesër. Edhe djeshtit edhe sotrit edhe të nesër mës. Qëtë për di, po? Qëllë a kjo? Kjo këka është Jakub Kashni. Qëllë a, mërë aja? Qëllë është bemerë? Ja, zdivi që pëthirë edhe nonën. Nonë! Ka dalë që ishën tonal që atë Sofi. Po që këtë? Qa po qëllë? Qa po qëllë? Të lëshë maqinë në kjo? Ja, ja, për qëllë më thamë, dhëtë me qëllë, me këshyra, ashtë e mirë, se ta është mashtërujnë. Nalë, ti ke gjëllë ma? Veç të në nëllëq me të borë, da. Qështë e mirë, me në ma dërën, që u, me në ma dërën. Në ma me dërë, se pëta rrasi që plongë, se pëllë dhe ahile. Në re dërën, qëre qështë, u, djollëm që pas këshien. Baba jo qështë, për më nëllu i veç pak të unë, qështë. E, për ka kalu ku, e. Je vëlla baba i vetë kur fa shije, qështë pas mos. Qële më reagjohet ti baba i vetë. Baba i vetë për shije i shkon zera. Ata moj qëllë si në kjerë. Pa më vje me kajtë, hapëshe kusha, apo? Qështë i kanë kushtë të tashtë, qështë i qesin kom të bërra mizi. A na këtë në herës në futë ke kush. Qështë i këm pas të kom drejtë, a i këm pas. O zëtë si butik, si kuk. O valoj kështë i keqil butik njerës, si kukla. Qërja hun preke, o më friju, friju, friju. A qëti? O qëtë që në përgjë? A përgjë dhe shë? Qëtë ka kom një marimongi jo? Qëtë kësi Qa ke marrë këtë qelë? Qa ke marrë këtë qelë? Këtë fërëshkin, thashtë ta qeli pak. Dushka këtë emision nuk e ka një qelë, ta qeli pak. Këtë që shije, a je mirë? O, kërë koronë halë se vesh me femëna, je i martu unë? O, jo, më ta rrasë që plokë gjithë ke femën ju, ha. A, që abone, a i mirë, apo ljodhë, që abone? Që ke Franceske, ki shemë një si përshu. Që shije, dhe me thonë, këto vojza jenë duke shkua një shkollë, duke të ju, apo është nëjë farë kursi si anglishtës, apo, a mund të lafon një pak, dhe të atë për këtë shkollë në juaj se këto vojza 18 vjeqë, shka bojnë të ju, shka bojnë ditë për ditë, a ka nëjë farë pruva, ka ndi shka, edhe për fundë, dhe me thonë, e kështë, për? Rënë. Ose, tu ka dhejës flutra, nërë, flutra ju ka dhejës, pak të një. Francesc, pytje serioze, po, hapër e ki. Na jemi agjensori modës, Via Models. Ka fletërën, agjensori, për falëtën e nëmë. Për momentin jemi të pare, që bojmë edhe kurse për modën, për fëmi dhe për tritëm. Qka a jo aferën e vojzave dhe me thonë dheri njëse nëse martohen, a ka naj privilegjë që tjetojnë për kësaj punë? Shumë pytje me venë, bravo. Po, pëse jo. Ja, për pëse, ja, për shka, se për pëse ju, shka më rëtë, shua se ju, fërë më shumë, a? Ma ma isha. Ma? Fëllë, rëna. Qëllimi ju në është që të depërtojmë edhe në Evropë, jo vetëm në Kosovë të mbezim. Qashtu edhe une për më njona me shku në zvishë për s'pëmuj, a për mëni me shku se na pedina që apëdojnë, a për më shka? A i në qështë me shku qështë a? Besoj se arina, Shafi, pa. Ku është Kosova, qëtë? Kosova është në për trafika, në për shqiturë, a unë qëtë a?
Valla, si ti. Po mu, qëthën e marrë djeshit edhe bukën e hot, bajat edhe gazetën kam qëtë bajat. Se për një këtës në mirë që shije, a je mirë? Në. Kosovasë, dhe më thonë, vjeni gazeta Kosovasë, se dhe baklova ti bojnë mirë fërë, dhe më thonë e qëtë petën e baklove, shtu e rrënë fërë mirë. A? A pinte. Rebra me shumë që lada hile? Leta, shna i minë, leta. Edhe pse ka morë thota, këshe bori u rritë. Në këmë pëllqenë kërë e thetë ato, mamë dua bëgë të japë në unas. Po, dua ujë të japë në Bendy Company. E shafi, a ngërthene që ngërthene. Për që pitë do mosh këtë i majtë. Për që se këmë ditë me moni maqinime të i hishë, sa mjekë rëndeshë. Po pasha zotin, uhaf, uf. A budale i s'ke? Qka e lu? Edhe na em që ta shumë roman, mos u bën ju budol, si nuk kini dhe vjet. Ty a i budol, më fillim të me pëthë, për të me bo emisionin me këtë, as me kujdestore, mos më mujt me këqyrë edhe me profesor të më fatishtë. Ashtë, bravo. Pusit mort, ha. Mos u bën ju budol, tani ju, gërna imin, tani të qillën të mishtë edhe bosh hull. Jo, jo, që ashtu është i martu për zotë, e kalon pak si Skype, e kalon pak si... Që ta është... Por zotin... Edhe mihria tënë, gjdo jovë që të e kena për kur sinë me ta putë na imin, a hinë arë ju... Se kalon zoti ku e venin e krejt... Shtabë dhunë është... E kënë gazetën banaturës bletë, në trafik që atë shkën, është një asje, e merë, se krejt i kalon... Po nuk e kini foje ty, që normal t'i ki grua kur dush, ati... Je ze zot si bora një bjeshke, je keqe si molla një vjeshte. A për dal kjo? Ilë që mjallëta e zilë si bora, plaku bafsha poste mora. Je ma i keqe këti katuni, ku që aty pas për meri gjumi. Je na i sa për këm flaj ditën. Kusilis me rama, ku që aty, aaa, një afla zemra. A, me shafi, ja, ja. Sa duke është shizhër ke gazete ju e edhe, që me ndeni për gazete në ju e, është me mira në Kosovë, lesën gazete në kokur gjithë vërdeta për e vesh aty në më fund që jënë. Kështë që mirë është me ble? Ju e që është mirë me ble, po është mirë me ledzu. Mirë është mu e informu. Vëllë, mëtërën e di, theshin atat partë të në theshin e mirë me legjurë Ramona, se për gazetë gjithi me shumë zjarëmin. E për ta shka në ruponat. Oj, mëtër të një herë për një me për, për qështë së përdu me legju një qka. Si të legjëm bosh nërëvës, se të rranjë, jo jë, se juve ju vini shkruni, ju fërtë mirë për shkruni që e me të modhe vëve prim, për shtamë. Amo, ata që au bina, për din. Neve s'na bja i gërkosh, na i shkrujmë. Ata që ka thojnë deklaratat e ty në s'ki ka i bërë, edhe ti që thosë që përthu sonde. Boba, kinesër i bjën pishman. Kështë i bjën pishman, u krytë të hekër e këmë, s'ti bjën pishman, kërë, pa mërë e vesh. Mësina në gjakë, me se? Mësina në gjakën e ty? Në gjakë? Po. E Sofia? Për shfarë gjakën më ju në ty, unë gjakën një kush, fare kike? Ata ka shaj pak vishte kështë, a? Prëvo? A mënësh, a mënësh, jesë nuk ha mësh këse papjek. Se ku ke mërë që fenova, unë e qërë. Ja, ja, fërët jem për nejse. A mënësh me morën gazetën e juaj, dhe me thonë, se bajak i është, jem një farranci, e kështët këputi, vesh me kejshikën ta me tonë një ditë. Për që a ditë gazetarë t'ja pjaf shlirë, t'lirë, se unë e bëllë me kejshikën ta në këputi. E bojnë ta një rubrikë për ty, thashe fene, ko? A pua? Po, Sofia thashe fene. Sa mirë ke ploko, ka më thua, ka blek i t'ja lek. Mëse ja ke marrë i rënek? Në ne, nuk marrajnë mërë gazetat, gazetat t'informën, qka ka ndodhë, qka ka pëndodhë. Qa përthet nëna, qa di une qa informimi, une na i ma bashkë nuk jam, nëna në këtë nërët në thonë informimi rënë, qa shtë? Ti ma miru me vetë, jo me gabu më thonë gazetarë për kërëtikë. Informimi lojme. Jo, leshti 2013. Për një me. Edhe nuk hargjën heqë. Për një me. Qarë motori ko? Po të bekan ka pak plekë. Hajde, o të hauze, o për e mirë, o zë, o... E ku, a të bëqupa, o e zë të bukurna, si nërbim të mundu. Tiri për mi, tiri për mi. Bravo. Bravo, bravo. Bravo, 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 bravo.
Bravo. Haide să-și cum. Haide. Natën e mirë. Natën e mirë, Sofie. Ani.